Shoqata e komendje në kuadrë të nismave humanitare që realizon ishte pranë shtëpisë së fëmijës parashkollore në Shkodur ku bëri të mundur krijimin e një kopshti i perimesh, në mënyrë që edhe këta fëmijë të u gëzojnë produkteve bio të stinës. Një grupë vullnetarësh mbollën rrët 200 bimë të ndryshme, për të cilat do të kujdesen elementej në mënyrë që ato të rriten të shëndechme. nga një tokë e papunuar dhe e pushtuar nga barishtet. Tashmë pas pak i vullnetarëve të drejtuar nga Mirsad Basha bën me dije se kërko përsh nuk është i vetmi, pasi do të pasohet edhe nga nisma të tjera humanitare. Sa të mjë vullnetare, kina ardhë me kërju kopshin e zërgjavate për fmit e shpis parashkollore. Një, një njësën që ata më është qysa më bio, pra dhe marrë dhe kur të rritën frutat për rime të marrë me më mladhet me, me durët të tyne. Pra dhe bashkë me të pseja dhe ata vetë me alëru dhe fmive tjerë, të këtu më marrë dhe fmite kopshta ose fmite tjerë të shpive bëj një piknik vogël, pasë më, më arsa më shumë tokë, për më ata më njësumë e tokë. Vullneti i shëtjatës e komendja gjeti e lembështetin e drejtuazve të këti institucioni të cilët mirë presin që doloj bashkëpunimi që ndikon në përmirësimin e kushteve të këtyre fëmijëve.